një ambient i freskët, po pim kafe edhe do të bashkëbisedojmë me specialistën e gjinekologjisë Sahare Falqa. Doktoresh, selam aleikum. Aleikum, selam dane. Mirë se keni ardhë në Rallac. Faleminderit shumë. Më në fund u taku. Faleminderit. Jam shumë nderuna dhe jam shumë e lumtur që po takoj edhe që e kemi gjetë kohën më baba. Prej 2006 së kom qenë në Rallac ma. Do më thonë, 2006 ka qenë koha kur kemi ardhë me bujtë të jo. Kur në ka prit nëna jote me pite, e me mbëlsirë, e me gjithat mira, ti në atë kohë ke qenë studente. Po flasim pak për periudhën e studimeve, sarë. Me fry mjekësin nuk ka shumë e letë, o shumë e fështirë. Edhe gjithmonë nuk e ke pasë ëndër me shku në Gjermani me jetu. Pak për çfarë pjesë, diçka prej studimeve që kishe dashtë me nda me publikun, se nuk po di asë qka me marë, se ndokën krejt janë interesant ato kohë që i kemi kalu bashkë, edhe në konvikte, po edhe në aventurë herë pasire jashtë konvikteve që i kemi bo, po ti shka konsideron të rëndësishme me nda me publikun, edhe tani pse një doktoresh si Sahara o dashtë në da ike dhe me shkun që përmë. Unë e mjekësin, do në thonë jam rritë me mendimin që kom o bo mjekë, alhamdulillah që kom bri. Kur kom qenë si fëmi, do më thonë i vogël, dikun 5-6 vjeqarë, disa herë, ti kështë do fëmi që ka pas probleme me bajame dhe unë shumë shpesh, edhe të kom marë shumë shpesh, do më thonë antibiotik intramuskular, edhe gjdo herë nga të herë më kalim djenë ajo farë mendimi që ka më bo mjekë edhe kom i hek gjylpona gjdo herë prej përdorimit. Vazhdimisht, elhamdulillah, u pranova mjekësi, normal me studiu mjekësin, ti e dinë edhe vetë, ke qenë edhe pjesë e jonë aty në konvikte dhe i ki bashkëshortin mjekë, e dinë me qëfar sfida balafaqohemi, ka qenë qështirë, plus neve jemi generatat e pas luftës, sfidat kanë qenë shumë atë mdhaja, si në aspekt financiar, si në aspekt gjdo sen ka qenë dhe më tonë ma pështirë. Me gjithat njëri kur donë diçka me realizu, e mbrin, normal mendimin e Zotit dhe me punën, e mbrin gjithë qka. Është diçka që unë e kom pas dëshirë gjdo herë, dhe një njëri kur ka një dëshirë, e vendosë qëdhimin edhe me punën mbrihet, normal mendimin e Zotit. Normal mjekësia është, janë studimet e gjata dhe janë shumë sfiduse për një femër. Kur pa ta fillu mjekësin, më pa të më thonë, më thonë shumë njerës, femra për mjekësin nuk është, femra për mjekësin nuk është, se është gjatë, mirë po, gjdo femër mundet me kry mjekësin, nuk është asë.